Kreu i Konfederatës së Sindikatave Durrës, Zia Alysa, përgënjeshtron deklaratat e qeveritarve në lidhje me shpërblimet e përcaktuara për punojësit e shëndetësisë gjatë periudhës së Covid. Sipas tij është premtuar, por deri tani këta punonjës nuk janë paguar. Deri tash në rrugëtim që të ketë ardhur grup pune, kemi çu materiale, domethënë dokumenta të gjitha, lidh pagesat në bazë më standarde, tamam siç i kanë kërkuar, nuk ka as shpërblime dhe as nuk po zgjidhet fare kjo punë. Në këto kushte, përfaqësuesi i sindikatave Durrës paralajmëron protesta, duke qenë se kjo problematikë është e shtrirë edhe në rrethet e tjera të vendit. Qeveria vetë i ka dhënë lekët, shpërbimet, ose dali kryeministri thotë që s'kemi lekë edhe nuk e japim. Që zgjidhet i herë mirë, kjo nuk është zgjidhje. Nëse nuk zgjidhet, këtu do të vazhdojnë protestat. Unë jam informuar mbledhjen e fundit të sindikatëve që bëm me sindikatën e shëndetësisë, Federatën e shëndetësisë. U informon që gjithë rrethet janë pa shpërblime. Kështu që nuk e di ku gjej guximin e ministrit, dhe televizori thotë që ne i kemi dhënë shpërblimet. Kjo nuk është e vërtetë,